shkruan Artura Jazi. Sali Berisha deklaron para dhe pas çdo takimi në qytetet e vendit se kjo nuk është foltorja ime, por foltorja e demokratëve. Mendoj se ajo është llogorja e Sali Berishës. Prandaj doktori po grushton Lulzim Bashën, pasuesit e tij, Dashin dhe ambasadoren amerikane. Prej llogores dhe jo foltores, Berisha po ngre akuza dhe denoncime të qena dhe të paqena ndaj Lulit, Ramës, ambasadorëve dhe emrave të veçantë të Departamentit Amerikan të Shtetit. Prej llogores Berisha po ngre zërin dhe po jep kushtrimin për të zaptuar me forcë Këshillin Kombëtar të PD-s. Prej llogores ai po kërkon me forcë dhe presione largimin e Lulit duke e quajtur atë një kryetar i thyer. Fjalimet me tone të ngritura dhe folklorizmat e Sali Berishës realisht kanë krijuar një situatë kaotike brenda Partisë Demokratike. Ai duket i vendosur të nisë dhe çojë deri në fund revolucionin demokratik nën pretendimin se duhet të shpëtojmë nga pengmarrja partinë dhe t'i kthejmë asaj dinjitetin. Foltorja e Berishës mbetet sfida ndaj një vendimi të mirëmenduar nga ana e SBA-ve. Ndoshta kjo do të jetë hera e fundit që ish presidenti, ish kryeministri dhe ish kryetari i Partisë Demokratike sillet si bajraktar, jo vetëm për fatin e forcës së tij politike, të cilën e përdori maksimalisht sa ishte në pushtet, por edhe për fatet e vendit. Në raste të tilla kur një ish zyrtar i lartë i shtetit sillet si uzurpator dhe bën thirrje flagrante për mobilizim të antarësisë për të zaptuar zyrat e partisë, vihet në punë drejtësia. Dhe faktikisht bazuar në dosjen e Departamentit Amerikan të Shtetit, organet e drejtësisë së re duhej të ishin më aktive lidhur me rastin në fjalë. Nuk mund të tolerohen veprime të tilla që bien ndesh me ligjin, independencën e partive politike dhe sigurinë publike. Në foltoren e Sali Berishës ne kemi dëgjuar personazhe të ndryshëm që bëjnë thirrje deri për të rrëmbyer kallashin në rast se është nevoja dhe kjo ka ndodhur para kamerave. Duke treguar gjoja gatishmërinë ndaj doktorit, element me të shkuar kriminale mund të jenë kontingjenti i vetëm që fërkojnë duart në situata të tilla. Sali Berisha e ka ngritur tani më llogoren dhe jo foltoren e tij, nga ku po godet me ashpërsi Lulin, Ramën dhe cilindo që quan armik të partisë. Historia e dekadave të kaluara ka treguar se Berisha është i gatshëm të bëj hatan për të ruajtur të paprekura interesat e tij, dhe kjo gjë po tentohet edhe tani. Lufta e tij apo siç shprehet ai, betejë për të rikthyer PD-n atje ku ishte, mbetet në thelb agresion verbal ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si një kundërshtim banal ndaj vendimit të Dash që e shpalli atë non grata me akuza direkte. Llogoria e Sali Berishës nuk ka asgjë të përbashkët me lirinë e mendimit dhe demokracinë perëndimore. Retorika e tij tregon falsitetin e foltores nga ku ka drejtuar bateritë e sulmeve jo vetëm ndaj Lulit, por indirekte edhe ndaj SBA-ve, duke deklaruar gjatë fjalimeve të tij insinuata të patolerueshme ndaj partnerit ton strategjik. Gjithsesi mbetet detyra e antarësisë së Partisë Demokratike të zgjedhin mes foltores dhe llogores së Sali Berishës, që nesër të mos zhgënjehen ashtu siç ka ndodhur shpesh në këto 30 vjet me leadershipin e partisë së tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.